Shqipëria me datë 8 shkur 2024 në Paris, në orën 18 do të një rivalet për sezon e ri të UEFA Nations League për të sezonin 2024-2025 i 4 din histori. Kombëtare shqiptare ndodhën në Ligën B, në vazën e 3 dhe në të njëtën vazën me kuqezit janë Slovenia, Irlanda dhe Malizi. Kundështarët e tjerë të Ligës B, që pritet të jenë dhe rival të mundshëm të Shqipërisë në Ligën e Kombeve, janë darë në 3 vazët e tjera, me nga 4 skuadra secila. Në vazën e parë gjenden Austria, Çekia, Anglia dhe Uelci. Në vazën e dytë janë Finlanda, Ukraina, Islanda dhe Norvegjia. Ndërsa në vazën e 4 gjenden ekipe si Gjeorgjia, Greqia, Turqia dhe Kazakistani. Ndeshjet do zhvillohen sipas sistemit vajtje-ardhje. Gjithçka do të nisë në shtator të këtij viti, ku Shqipëria do zhvillojë dy sfidat e para. Më pas në tetor do të luajnë dy ndeshje të tjera dhe në muajin nëntor do të mbyllet gjithçka me dy sfidat e fundit në grup.